kështu u nis për udhë qerosi, me një torb plot me mish gjingj. Ecë ecë e kaptoi 7 kotra. E ullë të hante një kafshat. Dëgjoi lodra, e pa çika e sokola që gëzonin, e i ftoi të hanin me të. Po ata ja reshkën qengjin në sjarë, i hodhën ca kos të kulluar, e vaj ulliri, goditur me limon në trupës. E u shtruan tokë të hanin me gazë hare, e u shijoi si kur më parë. Gzona, evolucioni i traditës.